Faleminderit zoti kryetar. Dua t'i bëj me dije kësaj sallë nderuar dhe sigurisht juve si drejtuesi i këtij institucioni se mënyra se si po funksionon ky parlament nga marsi deri më sot nuk është as pak normale dhe kushtetuese. Të gjithë kuptojmë situatën e pazakontë që solli pandemia dhe për këtë kemi dhënë ne si deputet të opozitës mbështetjen tonë të plotë masave të marra nga qeveria dhe nga kryeministri. Po t'i bëjmë një analizë gjithë kësaj periudhe, këtë migullnaj të krijuar qeveria ka përdorur në mënyrën më të shëmtuar të mundshme, duke kaluar me shumica të cilësuar dhe projektligje, marrëveshje apo edhe prokurime drejt për drejta, të cilat nuk kanë lidhje me këtë situatë. Është vërtet e pakuptimt se pse duhet vazhdojmë të bëjmë mbledhje online kur gjithë deputetët po dalish edhe tash i ke grumin në kafe. Edhe mosvall virusi është ngjitës vetëm në mbledhjet tona dhe kur s'kemi mbledhje dhe rrim gjithë bashkë nuk është ngjitës. Shqipëria po kalon një situatë shumë të nderë politike. Qeveria po shfrytëzon më së miri këtë situatë për qëllimet e saj as pak normale dhe jo në funksion të interesit publik apo të proceseve demokratike. Fazën e parë të pandemisë e përdoret për të vjedhur në mënyrën më të paparë ndonjëherë. Fazën e dytë po e përdorni në mënyrën më të shëmtuar për ndryshimet kushtetuese dhe reformën zgjedhore. Unë kam qenë gjithmonë kritik dhe kundërshtar i mënyrës si u bën ndryshimet kushtetuese të 2008-s, pasojat e cilës po i vuajmë edhe sot. Ndosë në 2008-ën këto ndryshime u bën me një marrëveshje mes dy personash dhe u zbardh brenda natës, kjo s'do të thotë që ndryshimet kushtetuese të kërkuara nga opozita dhe nga shumica e shqiptarëve të bëhen në mënyrë virtuale. Kjo është e papranueshme. Ndryshimet kushtetuese pa debatin e nevojshëm dhe në gjithë zinxhirin administrativ e institucional në mënyrë të drejtë për drejtë dhe nuk janë as pak normale dhe lejnë vend për të dyshuar. Në këtë kuptim ju kërkoj juve zoti kryetar që duke filluar nga ky moment të fillojë jeta normale parlamentare dhe të ndalohet menjëherë kjo mënyrë e funksionuarit të parlamentit. Pasojat e kësaj situate do të dalin në shesh kur shumë nga ne mund të mos jemi në parlament, por shqiptarët do të jenë këtu dhe të na gjykojnë. Faleminderit. Dëgjova me shumë vëmendje së pari një herë juve si deputet dhe unë si kolegu juaj duhet jemi të parë dhe shëmbëltyra e zbatimit të gjitha masave dhe protokollit për pandeminë dhe s'ka vend për të neglizhuar ne të parët dhe për të kërkuar në zgjedhësit tanë që kjo betejë me këtë pandemi fitohet vetëm me masa, vetëm duke i zbatuar ato. Prandaj do të kërkoja koleg juve dhe kushdo tjetër që është pa maskë në sallë të vendos maskën. Kjo është e parë. E dyta, kjo që po bëjmë ne s'është as më shumë as më pak atë që bën gjithë bota. Gjithë protokolli i botës dhe të gjithë parlamentet e botës demokratike. E keni parë që dhe krerët e shteteve më të fuqishme të botës takohen, bizetojnë, komunikojnë online. Kjo është e vërtetë. Dhe përsa i përket kësaja, funksionimi i mbledhjeve të komisioneve të parlamentit ka qenë më transparent dhe më produktiv edhe si kur të ishim në situatë zakonshme. Në qoftë se ju si nisëmtar të ndryshimeve kushtetuese, pasi përfundoi dhe diskutimin i parim dhe ne për ne, i paragjykoni ato e vajhalli se çdo të thonë ata i të na dëgjojnë. Prandaj lutem shumë, kur flisni, nuk mundet se unë nuk mund shkel aktet normative që janë vendosur dhe as protokollet që vendosin ekspertët dhe të rrezikoj jetën e deputetëve para dhe e dyta nëpërmjet këtij shembulli të keq deputetëve të përcjell te publiku që ne ligjvënësit shqiptar ligjet i bëjmë për zgjedhësit tanë, por nuk i bëjmë për vete. Pra ky është realiteti. Vazhdojmë me projektligjen për disa ndryshime në ligjin Po të kjo salla zoti kryetar 31